Rikthehemi sërish së bashku në studio për të folur për çështjet e aktualitetit, ndërsa ka një situatë e dukshme në rritje të kriminalitetit në vend, nga ana tjetër ka edhe reforma, arritje të shpalosura nga Kryeministri Rama dhe nga qeveria shqiptare. Çfarë po ndodh? Sulmi më i fundit ndaj gazetares Klodiana Lala ngriti edhe një herë alarmin, këtë herë në nivele edhe më të larta, në fakt, lidhur me sigurinë në vendin tonë, këtë herë edhe ndaj medias apo gazetarëve. Do të flasim gjërësisht lidhur me këtë çështje, por edhe përtej kësaj, me mua në studio zoti Fitim Zekthi, pedagog i shkencave të politike. Përshëndetje, mirë se vini. Faleminderit, mirë se u gjej. Edhe ju në fakt e keni shprehur si shqetësim ose e keni ngritur si problematik në një nga shkrimet tuaja të fundit pikërisht këtë, përpara se ndodhte pra edhe ngjarja e djeshme sulmi ndaj një prej gazetarëve, në gazetares Klodiana Lala. Çfarë mund të themi tani? Ndërkohë edhe ditën e djeshme ka pasur një tjetër aktivitet ku janë shfaqur sërish arritjet e qeverisë në kuadër të turizmit të herë. Si e cilësoni? Unë mendoj se në një farë kuptimi të dyja ngjarjet kanë lidhje, pra edhe propaganda që bën qeveria për arritjet e saj, edhe sulmi barbar ndaj familjes së gazetares Lala në mesnatën e 2 ditëve më parë. Pse kanë lidhje? Kanë lidhje sepse qeveria shqiptare prej gati 4-5 vitesh ka ndërmarrë një projekt të paparë në herë në historinë e Shqipërisë për kriminalizimin e jetës vendit. Duket e thënë troç dhe duket e thënë shumë bruto dhe duket sikur është propagandë, por në fakt është fare e vërtetë. Që nga viti 2013 deri më sot kemi patur një propagandë të jashtme për të thënë që po largojmë krimin nga policia dhe u transformua tërë policia e shtetit në një organizëm që kontrollohet nga ish ministri i brendshëm. Kjo gjë u trumbetua si sukses dhe si arritje e madhe. Në fakt në fund u doli që ish ministri i brendshëm ishte i dyshuar si trafikant ndërkombëtar i drogës dhe Shqipëria u mbolli tëra me hashash. Paralelisht me këtë shndërrim të policisë së shtetit në një organizëm që varej nga ministri i brendshëm plotësisht dhe që u shndërrua në një mekanizëm për të mbrojtur arat dhe parcelat me hashash gjithë Shqipërisë, ndodhi edhe çfarë ndodhi? Ndodhi edhe uzurpimi i institucioneve të tjera të pushtetit, derisa kemi mbritur tek uzurpimi i gjykatave. Por edhe blerja masive e mediave është hera e parë në historinë e Shqipërisë kur ne kemi një media në masën dërmuese, plotësisht kontrolluar nga qeveria. Mjafton të shohim dje manifestimin që u bën në mbrëmje për të solidarizuar me aktin dhe me gazetaren e kërcënuar Klodiana Lala, ku kishte shumë pak gazetar. Edhe gazetarët e medias ku ajo punon nuk ishin. Pra jemi në një pikë dramatike ku paralelisht me uzurpimin e plot pushteteve, paralelisht me kriminalizimin e jetës vendit, kemi edhe përpjekjen masive për të bërë të hesht gjithkush që do kritikojë këtë qeveri. Qeveria e ka arritur ta bëjë të hesht media në një masë dërmuese, por gjithmonë do të gjenden edhe janë gjendur zëra në media, po zëra në shoqëri që nuk do nënshtrohen nga kjo lloj blerje masive që bën qeveria. Atëherë këta zëra që nuk heshtin si pasojë e blerjes masive që bën qeveria, atëherë këta zëra do të detyrohen të heshtin nëpërmjet mjeteve dhe forma të tjera. Kjo nuk është një shpikje shqiptare, duhet ta pranojmë. Ka raste në botë, ka raste kudo në botë ku qeveritë, të cilat shndërrohen thuajse në mbrojtja të mafiokracisë ose vendi shndërrohet në një mafiokraci, pra në një qeverisje ku patron real është mafia, ku patron real është hashashi, ku patron real është trafiku i drogave, ku patron real është entiteti që uzurpon ekonominë, entiteti që merr tendra, entiteti që merr koncesione, entiteti që ndërton kulla. Në raste të tilla, sigurisht do të kërcënohen gazetarët, pasi nuk kanë pranuar të blihen, sigurisht do të plagosen gazetarët, do të dërgohen zarfa me plumba, do të dërgohen mesazhe të tërthorta që ata të heshtin. Kemi Meksikën, kemi Kolumbin, kemi Italinë e Jugut në kohën parë, kemi Shqipërinë, Rusia ka një raste të tilla, në Maltë pati një vrasje të një gazetari para disa kohësh, në Slovaki pati një rast të një vrasje të një gazetari. Pra, duhet kuptojmë që qeveria kur shndërrohet në një mekanizëm gjigant mbrojtje të krimit dhe është thuajse në kontroll në krimit, do t'i bëjë këto gjëra. Unë duhet të them që jemi vonë për të thënë këto gjëra. Kjo është thjesht dhe vetëm pamja e asaj që ka kohë që gatuhet. Pra, që nga viti 2013, në mënyrë të organizuar, Shqipëria filloi të transformojë policinë. Ju e mbani mend. Ishte hera e parë që në Shqipëri ndryshoheshin drejtorët e policisë së shtetit me urdhër brenda një dite, që të gjithë. Nuk ishte ndodhur, as në 97 nuk ishte ndodhur, as në 2005 kur Zoti Berisha kryeministër nuk ndodhi.
edhe më pas vazhdoi një propagandë gjigante për të spasruar policinë në petkun e luftës ndaj krimit të policisë. Bile thuaj, po ta majmë mend, po largojmë këmbën e krimit të policisë. Në fakt, rezultoi ndryshe, nuk u largua këmbën e krimit të policisë, por ndoshta u shtua një këmbë tjetër krimit të policisë, edhe paralel me këtë kemi disa ligje për uzurpim kompetencash, me inukun, me kontrollin e kodeve të telefonave e-mail që urzohen gjëra kushtetuese, apo jo, kemi marrën kompetencat presidenti rubrikës për çështjen e generalëve, kemi përpjekjen për të kontrolluar drejtësinë duke larguar anëtarët e KLD-s që është bërë, kemi përpjekjen për të kontrolluar drejtësinë duke i dhënë kompetenca hetimore ministrit të brendshëm brenda kombëtarët e timit që urzohen nga gjërat kushtetuese. Pra kemi një përpjekje të vazhdueshme 5 vjeçare të kësaj shumice qeverise për të marrë në kontroll institucionet dhe për të kriminalizuar jetën ekonomike të vendit, dhe jo vetëm jetën ekonomike, por edhe jetën politike. Pa u zgjatur shumë, të gjithë janë dëshmitarë se si parlamenti apo organet e pushtetit vendor u mbushën me njerëz që vinin nga një e kaluar e dyshimt. Në mjaft raste rezultoi që këta njerëz vinin edhe nga lidhje kriminale të trafikut drogës me radhë, por nuk është problemi pse këta vinin nga kjo botë. Problemi është që qeveria i mbronte me këmbë ngulje. Të gjithë mbajnë mend këmbguljen e jashtëzakonshme të kryeministit shqiptar për të mbrojtur Elvis Roshin, për të mbrojtur Pedagogun, për të mbrojtur njerëz të tjerë të cilët vinin nga një e kaluar e tillë dyshim. Dhe kjo lloj situate, kjo lloj propagande, kjo lloj qeverie do të çonte pa dyshim tek kërcënimi ndaj Klodianit Lalës. Unë them se kjo gjë mund bëhet edhe më keq. Le të shpresojmë që do ketë një refleksion, duke qenë se ka një lloj ndjeshmërie këto ditë, ka një lloj reagimi të organeve edhe të Bashkimit Evropian, edhe të OSBE-s, por edhe të organizata të tjera që kanë një lloj ndikimi në mënyrën si bëhet politika në Shqipëri. Le të shpresojmë që nuk do jemi këtu, por për ta përmbyllur këtë pjesë të parë të kësaj pyetje, po them që paralelisht në propagandën e jashtëzakonshme që qeveria po korr suksese, po bën reforma, po rregullon jetën e shqiptarëve, që është një gënjeshtër e jashtëzakonshme, paralelisht me këtë do të kemi edhe përpjekjen e pandalshme për të bërë të heshtin çdo zë kritik. Pra këtu të gjithë do duhet mendojnë që jetojnë në një parajs edhe nuk ka krim. Pra sepse nuk e thot askush. Pra krim nuk ka sepse nuk e thot askush. Në momentin që dikush do ta thotë, ne do ta bëjmë të hesht, duke i blerë metet, edhe ne e dimë që janë blerë masivisht, edhe duke i kërcënuar ata që ende nuk pranojnë të blihen. Pyetja shqetësuese që vjen veçanërisht në situata të tilla, por dhe kur ka dhe më të lehta se sa kjo ngjarje është, a është kthyer krimi në sistem këtu te ne, ose a është futur krimi në brendësitë të sistemit? Padyshim, po të hyjmë kështu teorive politike, do thonim që jemi në një situatë ku është aq i madh krimi dhe është aq i madh kontrolli i qeverisë në krimi, saqë nuk flitet fare që ka krim në media. Edhe ne marrim vesh që ka krim. Në momentin që ka një lik, 2 studiues italian, 2 politologë të njohur dhe 2 njerëz që kanë punuar që kanë studiuar krimin organizuar në Italinë e Jugut kryesisht në vitet 70-80, thonë që propaganda e madhe qeveritare dhe propaganda e madhe që bëhet në mediat e blera i bën njerëzit të mos kuptojnë që ka krim. Pra deri shumë vonë nuk e dinte askush që ekzistonte Cosa Nostra. As vetë policia nuk e besonte që ekziston në një farë mënyrë, sepse nuk fliste askush. Apo jo. Edhe do duhet të ndodhë një lik, pra do duhet të ndodhë një avari në sistem që ne të kuptojmë që ka krim. Ja, unë po marr një shembull. Deri vjet në këtë kohë, propaganda që thënë që nga 2013 deri në 2017 kemi një ministër të brendshëm të suksesshëm, më të mirë në gjithë historisë së Shqipërisë. Kemi një policie e cila ka luftuar trafikun, ka luftuar kokainën, ka luftuar hashashin me radhë. Edhe do duhet të ndodhte një lik, pra një rrjedhje, pra një avari në sistem, pra të ndodhte një përgjim në Itali, ku të dilte që ministri i brendshëm i Shqipërisë na qengësh i dyshuar për trafik ndërkombëtar kokaine. Atëherë situata përmbyset e tëra. Pra nga një situatë krejtësisht roz, ku ministria e brendshme punon në shkëlqyer, ku qeveria punon në shkëlqyer, ku nuk ka trafik, ku nuk ka kështu, sepse propaganda nuk lejon që të thuhet kjo gjë, ajo është. Atëherë përmbyset e gjitha kur ka një avari në sistem, pra do duhet të ketë një avari në sistem që ne të kuptojmë. Edhe në këtë rast çfarë po ndodh? Ndodh një përgjim, apo si në rastin e zotit Dinar Biba, që ne të kuptojmë që qeveria shqiptare paskësh bën një përpjekje të jashtëzakonshme, ka dërguar emisar në Strasburg për të ndalur procesin e ankimimit të prona nga pronarët shqiptar. Pra askush nuk e dinte. Apo ka ndodhur në 2014, në 2018, 4 vjet. Nuk e di njëri që qeveria shqiptare ka bërë këtë përpjekje. Pra një vit pas erdhjes së pushtetit. Pra do duhet të ndodhë një përgjim, një avari që ne të kuptojmë që jemi në situatë të tmerrshme. Apo jo. Ose do duhet ndodhi një përgjim si rasti i deputetit PS-s që komunikonte me njerëzit e një bande të caktuar për prana. Pra do duhet të ndodhin këso lloj avarish në sistem që qytetarët të kuptojnë se çfarë lloj situate kriminale kemi. Pra se sa i madh është krimi në Shqipëri dhe sa kontroll ka mbi politikën, mbi vendimarrjen dhe mbi qeverinë. Dakor, po sa e mundur është më pas
që ta nxjerrësh nga sistemi strukturat kriminale, që nxjerrësh nga sistemi strukturat kriminale, kur i ke bërë pjesë të tij, kujtojmë këtu shpeshherë ka pas denoncime edhe për partneritetin publik-privat, një metodë mjaft e fuqishme përmes së cilës janë bërë pjesë. Është shumë e vështirë, po jo e pamundur. Bota ka raste të shumta kur qeveritë kontrolluara nga krimi, apo qeveritë kriminalizuara, apo sistemi politike të kriminalizuara, gradualisht pastrohen, ose gradualisht zbythen, sprapsen, zhduken nga jeta politike dhe në vend vjen një grupim i ri apo një kastë e re apo një sistem i ri politik i cili, si më thënë, nuk ecën më në ato rrënjë kriminale të qeverisë që ishte. Po kjo që të bëhet kjo të paktën teorikisht, do duhet që njerëzit të kenë një rol shumë të madh në jetën e vendit. Pra kjo nuk bëhet më nga sistemi politik. Sistemi politik është i korruptuar dhe nuk mund të kontrollojë vetëm. Bile sistemi politik është aq i korruptuar sa që përpiqet që edhe ato organe që mund të bëjnë të mundur rrjedhjen e informacioni, rrjedhjen e detaj për publikun të merren në kontroll. Për shembull, rasti prokurorisë ose gjykata, pra qeveria shqiptare në aureolën e reformës në drejtësi, në aureolën e luftës ndaj krimit, e pastrimit politikës me radhë, në fakt po merr në kontroll prokurorinë dhe gjykata dhe ne nuk do kuptojmë kurrë nëse ka apo jo diçka. Ta them për shembull rasti i disa raste që janë prokurori që askush nuk e di ç'po ndodh. Rasti i vllajt ministrit të Brendshëm Xhavaj, rasti i ish ministrit të Brendshëm Tahiri, apo rasti i deputetit Qyrbja, rasti i djeshëm i Denar Bibës, pra duke qenë se edhe prokuroria vjen në kontroll të plotë në sistemin politik, ne nuk do kuptojmë dot më çfarë sistemi politik kemi. Pra nuk do kemi më as lig, pra as rrjedhje, edhe rrjedhja që do ndodh do heshtet nga prokuroria. Pra atëherë nuk mund të rregullohet më sistemi, ose nuk mund të vetë rregullohet sistemi nuk mund të rregullojë veten, do duhet që njerëzit apo jo të mund të marrin në dorë një rol tjetër më të madh më të rëndësishëm. Çfarë do të them këtë? Do të them këtë që njerëzit duhet dalin në protesta. Pra unë besoj që opozita shqiptare, pra do duhet detyrimisht që një fraksion i politikës vendit tonë, pra një entitet i politikës që është opozita, të mundet të jetë në protesta me njerëzit. Pra do duhet që njerëzit vetë të shohin tek opozita një subjekt, një entitet, një forcë e cila mund të gjenerojë, mund të kargulojë zëra, individ, energji, emocione, ndjesi që të ndryshojnë sistemin ton politik. Është e pamundur që kjo gjë të bëhet nga vetë sistemi. Po, edhe vetë opozita, jemi të qartë, por edhe realist. Edhe vetë opozita është akuzuar shpeshherë që nuk ka reaguar siç duhet ndaj çështjeve ndryshme, veçanërisht kur lidhen me ata që quhen klient tash në shtetin ton. Opozita mund të ketë probleme të mëdha. Çështja është këtu që nëse kemi një qeveri të tillë që kontrollon gjithë jetën ekonomike të vendit, një qeveri të tillë e cila është shumë e lidhur me krimin, ose një qeveri të tillë që është gati në kontroll me krimin, një qeveri të tillë që nuk lejon të dalë në shtyp asgjë mbi kontrollin gjigant që ka krimi në jetën e vendit, atëherë kjo qeveri padyshim që ka pushtet, ka kapacitet, t'i bëjë njerëzit besojnë që opozita është shumë e keqe. Apo jo. Se kësaj qeverie, pra këtij pushteti gjigant, i intereson që t'ju thojë njerëzve që këtu në këtë vend ajo që ju mendoni se është ndershme, ose ajo që ju mendoni se mund të mbrojë interesat juaja, është shumë e keqe, shumë e korruptuar. Është diletante, është e kriminalizuar, është e paaftë, është e shitur, është e blerë me radhë. Pra, unë besoj që qeveria, pushteti politik, shumica politike që drejton qeverinë, ka pushtet gjigant që termat me cilët ajo operon vetë, t'ju shes shqiptarëve si terma me cilët operon edhe opozita. Pra, opozita është në mënyrë e detyruar të jetojë në këtë atmosferë të jashtëzakonshme të propagandës qeveritare, e cila jo vetëm që nuk lejon të thotë asgjë e keqe për qeverinë, por përpiqet në media edhe kudo t'ju thojë shqiptarëve se opozita është e korruptuar, është e keqe, e patë me radhë. Me këtë nuk do të them që opozita nuk është e keqe apo nuk është e korruptuar. As nuk do të them që opozita është e mirë dashur. Po e ka edhe më lehtësisht brenda sistemit për cilin po flasim, sistemit ku bën pjesë edhe krimi. Shiko, unë e thash dhe herë, domethënë, sa do të jetë problematike opozita, pra sa do të mos ketë aftësi ose sa do të ketë ngecur në një lutës gjigande për shkak të këtij lloji pushteti të jashtëzakonshëm, do të kemi parasysh diçka. Opozita në Shqipëri, edhe kur qeveritë kanë qenë më të mira se kjo sotme, kanë qenë vështirësi shumë të mëdha. Kujtojmë opozitën e Zotit Ramën në vitin 2005, 2009, 2013, ka qenë një opozitë apo jo, sepse ishte diku agresive, diku jo agresive, diku rrëmuj, diku bënte protesta, diku sepse është detyruar opozita në Shqipëri
të mos prodhoj do terma vetë debati publik, por të ndjek termat e debatit publik që prodhon qeveria. Pra, edhe imagjino sot ku qeveria sotme çdo ditë prodhon një skandal, atëherë opozita çdo bëj. Pra nuk ka as kohë, as mundësi të merret me veten, por të duhet për ditë të ndjek marrëzierat pafund që bën qeveria. Po të mos i ndjek do thonë çfarë bën kjo pse hesht. Po të dalë ti denoncoj për ditë do thonë ngeli duke denoncuar. Po të denoncoj njërin dhe të mos denoncoj tjetrin do thonë pse nuk denoncoj tjetrin. Pra, veç propagandës gjigante që bën shumica e qeverisë nëpërmjet mekanizmat vet në media, që opozita është e dobët, është e pavat apo është e shitur dhe e bler, apo jo, opozita ka të vështirësi. Do duhet të jetë në ndjekje të gjithçka e bën qeveria. Pra janë dy vështirësi. E kjo është fatkeqësia e qenit opozitë në një vend krejtësisht jo demokratik si Shqipëria, po kjo nuk ndodh në Shqipëri. Unë nuk dua ti relativizoj gjërat, po kjo ndodh edhe me opozitën në vende të tjera jo demokratike të botës. Pra, nuk është faj opozitës, ose ta themi në terma të tjera, kjo se opozita është keq, kjo është dëshmi e faktit se sa keq është qeverisja në radhë parë. Tani, për të mos dalë si njëri që po e zhvesh opozitën nga çdo lloj përgjegjësie, unë padyshim jam i bindur që opozita ka shumë gjëra për të bërë, ka nevojë në radhë parë për një introspeksion, pra të shoh veten e saj, përpiqet të gjejë mënyrë dur që t'ju thojë shqiptarëve pavarësisht çfarë propagandë bën qeveria, pavarësisht çfarë qeverie kriminale kemi. Ne kemi një opozitë ose ne jemi këtu si opozitë në mënyrë të drejtë dhe të ndershme për të mbrojtur interesin tuaj. Ne jemi këtu për të bërë gjithçka me ndershmëri. Duhet ta theksoj këtë gjë, me ndershmëri. Pra në opozitën tonë nuk ka njerëz që janë këtu për të bërë pasuri apo për të bërë para apo për të pasuruar me tendera apo për të ndjekur këtë lloj qeverie që kemi sot ose për të ecur gjunat e kësaj qeverie. Pra, unë e di që opozita duhet ta bëjë këtë gjë. Edhe ajo po mundohet ta bëjë, por nuk po e bën në mënyrën e plotë dur, edhe për 100.000 arsye të tjera që nuk është koha dhe vendi për të analizuar. Por më shumë unë duhet të fokusohem te kjo gjë, që jemi përballë një qeverisjeje e cila kontrollon në mënyrë të paligjshme jetën ekonomike të vendit, kontrollon gjitha institucionet e vendit, jo Politike të vendit, si prokuroria, gjykata me radhë, kontrollon në mënyrë dramatike mediat. Duhet ta përsëris sërish, manifestimi i mbrëmshëm para kryeministrisë ishte jashtëzakonisht fatkeq. 30 gazetarë nga 300-500 gazetarë që ka Shqipëria nuk ishin atje, dhe gazetarët e televizionit ku punon Klodiana Lala nuk ishin. Pra, ka qenë shumë pak pra. Por ai televizion ka më shumë gazetarë. Pra kjo dëshmon në çfarë lloj drame jemi. Nuk është faj gazetarëve që nuk ishin, duhet ta theksojmë të gjë. Është faj i qeverisë që kontrollon pronarët, të cilët duke qenë klient apo të detyruar për të qenë klient qeverisë, nuk i lejojnë gazetarët të jenë të lirë në mënyrën si raportojnë apo në mënyrën si sillen jetën publike të vendit. Por ajo tregon pra që kemi një qeveri që kontrollon jetën ekonomike, kontrollon plotësisht jetën politike, gjitha institucionet, kontrollon të gjithë zërat që mund të thonë vërtetën që është media, edhe kur këta zëra tek tuk nuk binden, këta kërcënohen. Pra jemi përballë kësaj situate dhe do ishte për mua luks, edhe gabim, edhe do çonte ujë, po themi në mullirin e qeverisë, nëse do përdorim një metaforë të vjetër, nëse ne do merresh me opozitën. Pra nëse do të themi që opozita, nuk është kjo zgjidhja. Pra nuk vjen në zgjidhje për këtë vend duke u marrë me këtë gjë. Zgjidhja vjen nga vetëdijsimi i të gjithëve se ka nevojë për një barikadë popullore ndaj kësaj shumice qeverisë, edhe opozita duhet të jetë, edhe do jetë, se nuk ka mundësi të mos jetë, në anën e kësaj barikade popullore përballë kësaj qeverisje. Nuk rregullohet më kjo qeverisje as me ligje, as me debat parlamentar dhe as me përpjekje diplomatësh të blerë nga Brukseli që vinë në Tiranë për të thënë fjalë të bukura. Si pritet të jetë kjo vjesht në këtë kuadër, me gjithë ato që pritet kalojnë? Nuk e di se do jetë kjo vjesht. Pres që të ketë një lloj kështu padyshim agravimi në kuptimin politik fjalës, po të kemi një lloj acarimi ose një lloj radikalizimi të debatit politik, të jetës politike, të veprimit politik, pra opozita do jetë më agresive në parlament, mund të dalë në protesta, kauza gjigande e teatrit kombëtar është aty, opozita do jetë besoj me protestuesit, me qytetarët, me ata pak aktorë dhe regjizorë që kanë mbetur në protestë sepse janë blerë dhe një pjesë e regjizorëve dhe aktorëve. Pra, parashikoj një vjesht, po themi ta acaruar politike, një vjesht me veprim politik të radikalizuar. Se çfarë do sjell nuk e di, kjo do varet plotësisht vetëm nga sa do jenë të vetëdijshëm njerëzit. Nëse njerëzit do kujtohen një ditë u bobosin ndodhi kjo gjë, duhet ta dinë që ajo gjë ka ndodhur sepse më herët ata nuk kanë reaguar. Pra, të mos themi sot bobosi arritim që u kërcënua, u gjujtën 10 plumba natën në shtëpinë e Klodiana Lalës, se është gjykimi tim idiot si ta thosh këtë gjë.
kjo gjë ka kohë që lajmërohet që do ndodh. Pra të mos themi bobo si na ndodhi që mori në kontroll qeveria gjykatën apo prokurorin, sepse kjo është një idiotësi, sepse kjo qeveri e ka treguar që ditën e parë që do t'i merrte në kontroll. Të mos themi që bobo pse kjo qeveri po na fut në burg për dritë apo për ujë, sepse kjo qeveri që ditën e parë ka dëshmuar që do bënte këto gjëra. Pra të mos habitemi kur ndodhin, por të vëdësohemi që këto gjëra ndodhin sepse logjika e funksionimit të kësaj qeverie është e tillë. Pra kemi një simbiozë kësaj qeverie me element kryesisht apolitik janë krimi, korrupsioni, me radhë. Faleminderit që ishen. Faleminderit juve. Është e pamundur të vije të gjeja ty mbi re, aty ku ti krijohesh e merr formë, por çka është ëndër mund të bëhet realitet, në një mënyrë apo një tjetër. Dhe ne bëm të